Gazetarët lokalit të qytetit të Vlorës si pjesë e projektit Duamuj për lagjën Partizani, nismën e mbështetur nga Lëviz Albania dhe Agjencia Ziceriane për Zhvillim, ishin prezent sërish në lagjën Partizani, por këtë herë në disa takime të zhvilluara shtëpi më shtëpi, der më der, ku takuan nga afër me banorët e këtij bloku banimi, duke trokitur në çdo shtëpi për të parë në detaje problemin e mosfurnizimit me ujë të pishëm. Banorët treguan se si çdo ditë duhet të marrin bidona në duar duke i ngritur në kran në lagjet aty pranë për të mbushur ujë, ndërsa disa prej tyre detyrohen të mbushin ujë në zonën e ujë të ftohtë, duke u dhëtuar me bidona për më shumë se 5 kilometra. Një jetesë që ka vijuar e tillë prej 20 vitesh, që nuk po gjen zgjidhje. Në përgjithton mbushin për të pirë me bidona 5 kilosh. Ja bidonat. I mbushëm të kunata, nuk ja dalim. Mua më kanë dënuar 1.500.000 për ujë. 15 vjet, 16 vjet pa ujë. Kam 16 e 17 vjet. Këtu. Që herdhëm për një jetë më të mirë. 10 vjet. E ka pru që na që poshtë atë karron me ujë në ajo të këtu. Se kështu do ishte të kisha ujë? Ja. Këta kam se s'kam e shumë në këta o birë. Do para. Me 70.000 lek pension jam, nëna. Ja ujtë. Ja dhe boljeri ikë, shiko e shë bosh. Bosh të këtë në, shiko e vlinë, shiko. Shiko e. Ja ujtë. Me një pusë të bosh i ka tje për posh, mbush atë dy kujtashin edhe hethat. Mbush këtë në një pusë, edhe hajde ro. Unë kam 25 vite në të lagja dhe të një të një që bredhim për ujë për të pirë me enë në kra. Gjuna 2021 dhe neve që të vojmë për pikën e ujtë. Po, edhe biles të marrë dhe lërë borsh për të blerë ujtë, botin e ujtë. Po deshe besoni, 2021 turpi botës mos gjendet pikë e ujtë. Zakonisht, po bëm gati një 5-6 jetë që është vëna nga pompa aty, dhe na vinë jo më tepër nga gjysëm orë e ujë. E shumë ta një orë me atë ujë. Atë deri në orën 8:30 9. Pa pom nuk vinë orë. O zvinë fare. E gjithë kjo lagje vuan për ujë. Plot 2 litra ka këtu. Ku ka ujë këtu? S'ka fare. 2 litra në ditë. Plot 2 litra. Si të bëja me karro, mbushim poshtë. Deri poshtë e rrugë kryesore vëmë. Kush në lë, mbushim. Kush në lë? Po probleme ka. Është vërtet që kemi probleme. Po çdo gjë do rregullohet. Me kon, gjendja ekonomike, mendoj se do gjejmë zgjidhje. Të gjithë kanë vetëm neve s'kemi. Unë s'kam. Vetëm lagja poshtë ka. Ka, lagja poshtë. Ma kjo këte nuk kam fare uj. Mos tem nga 60 vjetë. A 70 sa jam unë. U shu e urdo, këte du të jetë nga pomë plardësh. Bolios, i do lajmë. Për nevoja personal të shtis. Për banjën e për gjithë. Ujë në shiut? Po pra ja, ujë shiut. Ska asë një pikë ujë për lepër të pirëse për të pirë mbushim anë e poshtë. U shqem në kratë, mirë unë, hajë se janë vetëm, po këta që janë me fëmijën, a i 78 vjeqë, të tjertë me fëmijë, po këpët u fëmijët në veshka. Ja që esme, hapur, ja. Pa, shko ma që, shko, shko që të qëtë. Ja që esme. A, su ja zhjo. Unë jam po vete 65 vjeqë, dhe ujtë e kam gëtur në kra. Kemi 30 vjetë o pa ujtë. Kjo ka mbi 30 ca vjetë. Ne ujtë e sigurojmë ande poshtë në ajo zona tjetër, ande vemi në çdo familje, na japin ujtë. Edhe i ngrëm me bidona. Që kur ka marrë 30 vjetë. Po si ja bëm me munges? Si ja bëj? Me munges të ujtë vetë e mbush në plaje, ja. Ku janë ata shokët aty që kemi me bidona? Me bidona me karotës. Kam bërë edhe ankesën e tëra. 300-400 familje. Pa ujë janë. S'kemi asë një pikë ujë. Vajta 25 vjetë që ka marrë në këtë lagje 25 vjetë pa ujë. Unë jam vetë i nëndë në shpë. Me 4 fëmijë të vegjër, një për e mbesë. Si jam me probleme. Ngri ujtë në kurisë që nga poshtë. Të da vinë një gjysëm, dy muas, më vinë zakonisht. Po që ngrej, merë bidonat që këtu dhe të bidonat i ngrej që poshtë i bjekë. Pse, merë për të lapë për shplarë fëmijët. Kam 27 vjetë, 27 vjetë që s'ka muj. More vesh. Jo unë. Dhe komplet kjo të patëllia lartë këshu. Nuk kemi ujë fare, iqë. Po pëse nuk... Kemi lajmëruar edhe në bashki, edhe të ujë sjelësi, edhe të këtë gjitha zotni. Dhe unë... 2021, shikoj! Qile ke një ka për njëri unë e durë të se unë vojë për ujë. Problemi që nërojnë që këtu jo se nuk ka ujë. Këtu nuk është dëshira e mirë për ta zhjelin problem t'ilë. Mendoj se është një thjesht një mos kokqarje. Këtu kanë kaluar 10 tubacione, nga 10 tubacione funksionon vetëm një.
të tjertë ja vetëm korupcion. Unë jam dhe një nga ata i që vojë për ujë. Të pak të në lagjën time, ku banoj unë, ne jemi 10-12 familje që vojëm. Tani kjo ujë ku shkeltit këmën, është 700 metrë largë. Po si vetë 700 metrë largë, vetë me 2 pompa. Unë paguj korendin, paguj riparimin e pompës, riparimin e kanalit, bëj 3 pagesa. Ani unë jam popull. Urdo. Urdo tani, shikoj. Vjen nga Andea, më falni. Vjen nga Andea deri këtu. 1 2 3 4 pompa. I ka çuar vet me shpenzimet e tia. Jo u i pishëm, po dhe në dhe drita nuk kemi. Hajde shikoni, vajti djali 8 vjet unë pa drita. Si a bëj, me qiri, ujin, nga kunat, jemi zënë me kunatin tani, me që jam mush me kazan. Mi për neve, kjo unë këti zënë, të kam mushu në rështë, në përgjitonë në faktë, se në patur ujë. Si pas banorve, periuda me vështirë për përballimin e jetesës ka qënë që prej shpërthimit dhe në Shqipëri të koronavirusit, ku si pas banorve mungesa ujë të pishëm, ka bërë që lagja të kthehet në vatër infekcioni. Kjo është një shpifë jo korona, jo këshu për të tërmu njerëzit. Tani, kur është korona dhe pa ujë, është super koronë. Po normal e do kemi ajo karu efektim herdi. Për gjatë dimrit, si pas banorve nga ora 5:30 e mëngjesit, deri në 6:30 në disa prej banesave të cilat gjende në fillim të lagjes, vjen ujë ndotur në qezmat e banesave. Si pas banorve, as kjo ujë nuk është i konsumueshëm, prej ti ka patur probleme shëndetësore. I me miza, me mushkonja vinë, me dhera vinë. Banorët shpeshherë detyrohen të blejnë ujin e pishëm. Në shumicën e rasteve në lagje kalon boti. Makina e madhe e ujit, e cila kundrejt pagesës prej 5 lekësh për litër, furnizon me ujë gjithë bllokun e banimit. Shumë prej tyre ujin e pishëm e blejnë në marketet e zonës, duke rënduar më shumë gjendjen e tyre ekonomike. E blejmë. Ku ta gjejmë këtu? I te pyet si tek dyqanin e lagjes se un kam lek borx. Nuk jam në punë. Po çfarë dali un skam, kam 20 vjet, çfarë do fit? Ku kam ujë të bjerë, ujë të japu faturën? Pse drita i pagoj? Janë korekte, me dritat, të mbjeru të marë. Të marë lekë, se i thonë 25.000 lekë, boljeri që e blejmë neve. Ja, kështu është gjendja, ja. Këta i kemi për të pirë, këta i kemi për të larelët. Ja, të pirë jo, ma merë djali nujtë fëtot kur vje natën. Edhe e ku gjenë me blejtë, këtë që nëna. Banorët e evidentuan në këto takime një tjetër problematik të përshqetësuese, që ka të bëjë me neglizhencën e institucioneve. Sipas tyre janë ankuar shpesh herë në Bashkinë e Vlorës, deputetët e zonës, Këshillin Bashkiak, por asnjëherë s'kan marrë zgjidhje. Në neglizhencën e institucioneve sipas tyre, ndikon dhe fakti se afro 70% e këtij bloku banimi përbëhet nga komuniteti rom dhe egjiptian, çka bën që sipas tyre të menjanohen dhe neglizhohen nga institucionet. Institucionin da ka dhënë llafi do ta bëjmë. Me thënë të drejtë, për qendër të sinqert. Tani Pritë sot, nesër, premtimet ka këndë mëdhaja. Ne kemi 25 vjetër, pa ujë që të kemi vuetur, 25 vjetë. Të kanaru dhe ata të asaj të ujësielësit, edhe që të vinë sa për numër. Kanaru kanë parë, kanë ikur. Asë njësë kemi parë, pasë kanaru një 2-3 erë, që të disa gra, edhe gjithë kohën kemi qenë pa ujë. S'ka nardhur më asë institucion këtu, të interesohet? Mo, po të gjithë s'ka nardhur këtu, asë një s'ka në bërë. Asë gjë. Asë një s'ka ardhur këtu. Asë një s'ka, që kemi vajtu neve atje. Në bashki edhe atje të vësilësi dhe nuk vënë dorë. Po jemi si se mi ankua, ku s'kemi vajtu? Se të gjithë kemi vajtu dhe s'do të vëdorë njëri fare. Nuk vëdorë asë njëri, asë bashkia, asë shteti, asë gjë. Më vjen keq. U kam thënë disa herë. Më ka thënë do ta bëjmë edhe mund ka mik me shpresës, hajde do ta bëjmë. Jo. Ja. Do t'i vëm. Dal të vin fonde. Fonde kanë ardhur po janë bërë atyre që kanë xhepin e ngrohtë, jo mua. Londër sa do t'i bie muj. Se ti gënjen, të vajti 5 vjet kjo punë. Na shprem po do bëhet. Te di kemi vatu dhe të ushtjet si disa herë. Edhe sa ti ka ardhur puna që nuk na kanë mbështetur ti. Duhet kishim unë e sot, 2021, të ashtë nuk jemi më në kone epokës gurit. Kanë ardhur dy herë të kun këtu, edhe nga gjukata, edhe nga ndërmarje ujre, e verifikuan, s'keshu. Dhe qëfar thanë? Qëfar thanë?
do paguash parat, se kesh kontratën, ajo më dënoi. Varfëria ekstreme që ka plakosur këtë blok banimi, mungesa e vendeve të punës, neglizhenca e institucioneve në zgjidhjen e problemeve, por mbi të gjitha mungesa prej 20 vitesh e ujit të pishëm, i ka detyruar banorët ta braktisin lagjen Partizani. 10 vite më parë, në këtë blok banimi numëroheshin afro 400 familje, ndërsa tashmë si rjedhoi dhe e largimeve brenda qytetit, në lagjen Partizani numërohen afro 250 të tilla. Tomdojmë vlerën disa banor dhe të bashkia të... Ok, në regull. Dhe të usjes një protest. Në regull. Nuk duam as përfaqësi politike, as vetëm e banor. Shumë me ropshi për nasoltujt. Kërkojmë vetëm mbështetjen tuaj që në këto protesta, apo në peticionin që të bëjmë, mund ta nënshkruajmë së bashku dhe të ndjehemi së bashku te bashkia që ti kërkojmë. Do t'ua dim për ndërse 25 vite nuk kemi gjetur zgjidhje. Gati më keni, me gjithë djalin që kam këtu brenda, gati më keni mua. Me mira erë kemi ardhur atje. Do ta bim. Edhe se kam prunë. Po tani, unë dhe tani kam kërkuar ujë, po pres të më shqenë si të më sjelin ujë. Do në do të kërkoni të drejtë? Do të kërkoj, po, për ujë do të kërkoj. Unë jam e gatshme, jo vetëm unë, marë burin, kam vajzën posh, kam dy vajzat. Jam e gatshme ku do që të thonë, unë jam e gatshme të ngritë në protest. Jam e gatshme si jam nevojtare. Për çdo lloj gjëje unë jam nevojtar, sidomos për shtëpçatin e shtëpisë edhe për dritat. Ne duam të krijojmë një protestë të madhe të banorëve Partizani për vajtë të bashkisë Vlorës. Mund ta kemi mbështetjen tuaj. Po. Ne kemi gjithë bashkë vend të kërkojmë të drejtat. Po. Po se mos mbështes. Pse mos të vi? Çat ke që ka. Neve shtet. Ore protest bëj unë sa doni juve protestën. E bëj unë. Unë kam bërë, jo se bëj, po dhe kam bërë protest. Do na mbështesni dhe themi. Po si ore. As bet fjalë. Përgjat takimeve der më der, me banorët, u diskutuan mënyrat ligjore se si banorët mund të kërkojnë zgjidhje për këtë problem, por edhe etapat që do të ndiqen nga banorët me mbështetjen edhe të gazetarëve lokal dhe nismës Duamuj, mbështetur nga Lëviz Albania dhe Agjencia Zyceriane për Zhvillim, për të shkuar deri në fund zgjidhjes së problemit që shqetëson prej 20 vitesh.